Çdo udhëtim në Porsche Albania fillon me një rrahje të vetë me zemre. Zemër përmbi zemër, eja fri me mua. Në kohë të mira e të vështira, unë do të dua. Zemër përmbi zemër. Me çdo hap një histori e re shpaloset. Harmonia në çdo notë. Me ID.4 momentet bëhen kujtime. Tirana ka shumë për të ofruar, po ashtu edhe Volkswagen ID.4 nga Porsche Albania, një makinë për të gjithë, për çdo destinacion.